gjashtën shqiptare në Maltëzi dhe në tërësi. Ky libër hodh dritë në aktivitetet në diaspor që ndërlidhen me ngjarjet në vendin tonë, sidomos në pjesën, me që është e orientuar në pjesën e ngjarjeve që ndodhen në malin e Zi, drejtat e shqiptarëve në atë pjesë të vendit tonë, edhe bën një ndërlidhje, është një shembull se si duhet punohet ndihmohet Vendlindja. Ky është edhe një testament për gjeneratat tona të ardhshme, se si duhet të ndihmohet Vendlindja, se si duhet të punohet, se duhet të harrohet edhe të jipet kontributi çështjes tonë kombëtare kudo që është. Xheladinin ne e falenderojmë shumë për këtë libër, edhe për aktivitetin e tij, edhe tash ne do të fillojmë me fjalën e redaktorit të librit, zoti Nail Draga, përmes video inqizimit, ai fatkeqësisht ka mujt me armë. Është për të përshëndetur angazhimi dhe gëzimi i autorit, i cili tash 2 dekada jeton dhe punon në SHQA, që trajton temat e tilla që si ekskluzivitet kanë çështjen kombëtare shqiptare në këtë midis. Ndonse i larguar nga Vendlindja, autori me vëmendje ka përcjellur ngjarjet duke analizuar dhe komentuar ata sipas qasjes së tij personale. Artikujt e votuar dëshmojnë në mënyrë transparente qasjen analitike për çështjen shqiptare në Maltëzi. Autori përveç se ofron argumente, ai ka edhe qasje kritike ndaj dukurire dhe devijimeve nga pushtetarët e Malit të Zi, të cilët nuk kanë pasur gatishmëri dhe vullnet politik, si me parë edhe tash për realizimin praktik të drejtave për pakicet kombëtare sipas standardeve ndërkombëtare. Albanians in Montenegro, second-class citizens. Even though I served as a member of the Republican Parliament of Montenegro only for a short period, I gained considerable experience in several aspects. I witnessed and became closely informed of the anti-Albanian politics led by the Montenegrin leadership, directly encountering this policy of hatred generated by the party in power, namely the highest government offices, including the parliament itself. One of the most fundamental rights that a deputy, member of parliament, is entitled to by law is the freedom of speech. Very often, we are deprived of this fundamental right, whereas the right to contradict was almost impossible to ever utilize. This privilege was preserved only for the deputies of the party in power and other Slav Montenegrin deputies. This was to be expected concerning the fact that Risto Vukcevic, now deceased, a sworn Bolshevik and Slavic spy with a sharp mouth eager to offend and spread extreme dislike and even hatred towards Albanians, as well as insulting words for other deputies objecting the majority in parliament, was the chairman of parliament, Speaker of the House. After such experiences, I was convinced that there was neither meaning nor reason for my partaking in this parliament, a parliament which, even after the first pluralist election, remained as it used to be, among those who did so much for Albanians, but job is not done. Xheladin përshëndes për këtë vepër shumë me rëndësi për gjendjen e shqiptarëve më të zi. Është parliament. Vite që ultimi Malzi me këmbësmenin Tam Lentos dhe delegacionin e Ligës Shqiptare Amerikane kanë kalua 10 vite gati u bane, por punët nuk janë krye. Fillimi i muajit korrik i vitit 1991 do të mbetet gjatë në kujdesin e të rive shqiptarë, të cilët në atë kohë morën thirrjet për mobilizimin ushtarak më famkeqen Armata Popullore e Jugosllavisë. Koha e mobilizimit përkonte me fillimin e luftrave në ish Jugosllavi, gjithsesi me fillimin e agresionit serbo-malazez ndaj popujve të tjerë të federatës. Udhëheqja Beogradit me në kry kriminalin e luftës Milošević përpiqej të bënte mobilizimin ushtarak të rive
me qëllim që të niste në frontet e luftës së pakuptim që po përgatiste në bashkëpunim me udhëheqjen e atëhershme servile të Malit të Zi me në kry Miomir Bulatović. Nga treva shqiptare në Mal të Zi u mobilizuan rreth 3000 vetë, të cilët u shpërndan në qendra të ndryshme të Republikës. Rreth 1000 prej tyre u vendosën në kazermën ushtarake të Tivarit. Jo larg këtyre, në Sutorman u vendosën 750 vetë, ndërsa 1000 të tjerë shkuan në afërsitë të Podgoricës. Sipas ligjit të kohës të forcave të armatosura jugoslave, mobilizimi duhet të zgjaste vetëm 24 orë. Brenda këtij afati të shkurtër kohor, i mobilizuari ose dërgohen në luftë ose kthehen në shtëpi, pra lirohen nga detyrimi. Por në këtë rast nuk ndodhi asnjë rast tjetra. Të mobilizuarit, shumica dërmuese të cilëve ishin shqiptar, u mbajtën kundër dëshirës së tyre dhe kundër ligjit për 6 ditë të tëra. Të mobilizuarit në Sutorman i kishin izoluar në një lugin pyllore, ku i furnizonin me racione të kufizuara ushqimit të dobët, pa të drejtë vizite nga të afërmit e tyre. Fakti më rënqethës ishte që pjesëtarët e Kombësisë serbo-malazeze ishin të furnizuar me armatim të plot, pushket e tyre kishin fishek, kurse atyre shqiptar dhe të tjerë me kombësi jo slave, ku ishin dhënë armë të zbrazura. Ky gjest i hapur urrys dhe i racist i shtabit mobilizues të APJ-s, lexo ushtri serbo-malazeze, u shfaq jo vetëm ndaj ushtarëve rezervist, por edhe ndaj oficerëve rezervist shqiptar. Një ndër pjesëmarrësit e këtij mobilizimi ishte edhe oficeri rezervist Vebi Spahju, i cili dëshmon se refuzoi të marrë në dorëzim pushkën pa fishek. Pas këtij akti diskriminues dhe kundër çdo ligji ushtarak, rezervistët shqiptar me plot të drejtë filluan të dyshojnë në qëllimet e vërteta të prorëve të tyre serbo-malazez. Në mendje u shkonte kujtimi i hidhur i ngjarjeve ku pothuajse në rrethanat e ngjashme në vitin 1945, jo shumë larg Sutormanit, vendit ku ishin të vendosur të mobilizuarit, u pushkatuan në mënyrë çnjerëzore dhe barbare rreth 4000 shqiptar të paarmatosur. Ata ishin sjellë nga Kosova prej gjakpirësve slavo-komunist, gjoja për të shkuar në luftë për mbrojtjen e atë nga pushtimi gjerman. Ujku ndron qimin e jo vesin, thot një fjalë popullore. Edhe shovinistët serboslav nuk e ndruan vesin e tyre të mashtrimit. Ata dhe kësaj here në Sutorman, përmes gënjeshtrës, të vetmin mjet që ata njohin për arritjen e qëllimeve të veta, u munduan që të bindin rezervistët se duhet të jenë të gatshëm për luftë. Sipas tyre, në kufijtë Slovenisë ishin afruar forcat austriake dhe gjermane me qëllim sulmi kundër forcave jugoslave. Ngjarjet historike që pasuan provuan se ky ishte mashtrimi i radhës. Vëllezër e motra, mirë mbrëma, mirë se jemi bashkuar të gjithë këtu të bashkuam, edhe ata që janë mesin tonë, na bajnë të gjithë neve që të punojmë edhe më shumë dhe të veprojmë për çështjen tonë. Pikësparit Xheladinit i uroj shëndet, më ka rasti ta njoftoj fill mashikar nga trojë shqiptare, ku ai u largua me një protest që nuk i pëlqej puna që ja kishin detyrua dhe erdhi këtu në mesin tonë, ku bashkangjit bashkë me neve dhe faktikisht në ligën shqiptar-amerikane u bashkangjit me neve dhe kishim disa udhëtime në për troje shqiptare që shkume bashkë me zotin Diogardi, Sherli dhe krejt ligën shqiptar-amerikane dhe aty në vendet tona i pa me mjerimet që i kemi, do më thonë saj përket nga të cilët neve gjithmonë na kanë okupua, po mendoj që kësaj radhë duhet që disë bashku të punojmë. Xheladinit i uroj për këtë libër dhe i uroj që edhe këtë libër dhe shumë libra tjerë të shkruaj, që me të vërtet ta marrë vesh gjithë populli shqiptar dhe gjithë popujt tjerë që ku gjendemi sot në trojë shqiptare dhe të padrejta që i bëhen popullit tonë. Gjithashtu falenderoj Diogardin dhe Sherlin që kanë ardhur gjithkund me neve, na kanë përkrah, të njerin Tom Lantos,
Dena Rebecker dhe unë e mendoj që përsëri neve na duhet që na të troje të çojmë kongresmena, senatora që të marrin vesh Evropa dhe bota se si u bëhet pa drejtat popullit shqiptar në të troje ku jetojnë, veprojnë me shekuj dhe janë trojt e tyne. He's being a little bit too kind because, as I always say, the Civic League would not exist without key board members and all of the people who support it. That's without question. And Agam is one person who, wow, you've been a major supporter for over 20 years. And there are other people in the room too that I will talk about as I go along here. Xheladin, what can I say? Thank you very much. Thank you for publishing your book, taking the energy to produce this document, and to cause us to now return to something that we don't think about enough, in my opinion, the plight of Albanians in Montenegro and the diaspora's response to it. Xheladin, it's really important to me that you've documented anti-Albanian racism in Montenegro, the repression of Albanians, now less than 5% of the population there, right? It's pretty shocking. First under the communist government, later by the so-called, newly established democracy. And that ultimately led Xheladin to taking, the moral step to resign, from the parliament, which we've all heard about tonight. I want to now return us to the history of the diaspora, at least as to the extent that I know it and that I've experienced it. As many of you already know, in 2001, the Civic League decided that we were going to enter Montenegro. This had been utterly impossible earlier because Joe had been banned, as you've heard, by Slobodan Milosevic. And, that really changed in June of 2001 because Milosevic was indicted and extradited to The Hague. And even though Albania was still linked to Serbia, and because the international community, as you'll all recall, led by Javier Solana, was demanding that Montenegro and Serbia stay together at all costs, I knew that what we were hearing, based on the horrible conditions in Montenegro, that we had to, at that point, we had to enter the country. So I decided, and Joe decided, that we would go into serious discussions about this. And we started out with, again, our board. This is why the board matters so much. It is all of us working together. We had key members of the board, all of whom had come from Montenegro. And they're here right now, many of them, or some of them. Qericet Vukai being one, Marasnet Sulaj being another. On this occasion, I'm just talking about part of the board, Fero Jambalai, who's not here with us, Adam Dukai, who's in California, and Arslan Çakay. And we talked about establishing this delegation with Tom Lantos. And initially, we asked every Albanian group in the United States who was connected with Montenegro to come participate, to have an initial meeting, to talk about the development and funding of this trip with Tom Lantos. This turned out, unfortunately, to be an absolutely terrible mistake. Within the first hours of our meeting, the first meeting, most of the people that we knew personally after the fact received calls from one organization trying to intimidate them for getting involved in the Civic League. I couldn't believe it. Then the false rumor was spread that the Civic League wanted to raise $50,000 for Congressman Lantos, when in fact we were just trying to raise money to cover the entire trip that would include 12 people, and we weren't trying to raise money for Tom Lantos. It would take an entire year to undo the damage of this. So think about that. From 2001 to 2002, we lost that year. We had to recover. So in addition to our board members, Xheladin, at that time representing Ana Malet, he stayed the course with us. And he covers much about that trip, as you know, that we ultimately all took in the summer of 2003. He covers it in the book. We planned a fact-finding mission that would take Congressman Lantos, now the very first member of Congress ever visiting
coming to see Albanian lands in Montenegro, and his wife, Annette. And we go to Uçin. We're planning it to go to Uçin, Anemalit, Kraja, Tuzi, and Plav. And we identified experts in each location that would then make presentations to Lantos, focusing on the problems that Albanians face in Montenegro, and they're still the problems they're facing today, unfortunately, which, everything from land confiscation, lack of adequate education, healthcare, discrimination in employment, and as we know, a history of forced assimilation and expulsion, and abuse in the criminal justice system. This system, as you know, is designed from the very beginning to subjugate and drive Albanians out of the country, beginning with their birth and changing their names from Albanian names into Slavic names. So it was clear to the board and it remains today, that what was needed to stop the West from, and it did, and to some extent it still is, to stop the West from supporting and fostering the illusion of Montenegro being a democracy, a full-fledged democracy, we decided we needed a public relations and lobbying campaign. I made a first stab at this in, I think it was 2002. I wrote and subsequently published a report to the House International Relations Committee. It was identified with research assistance from Xheladin and Marston Sulai. It was called Internationalizing the Plight of Albanians in Montenegro. And then I followed that up after our trip to Montenegro with an article called Montenegro, an Apartheid State in the Heart of Europe. This article in particular enraged a number of people. It caused Janusz Begajski of the Center for Strategic and International Studies, Alan Kasov of the Project on Ethnic Conflict in Princeton, and both of whom we later learned were receiving consulting fees from Montenegro and political support from some Albanian Americans. They, along with members of the Montenegrin embassy in Washington, began pressuring Congressman Lantos and his staff, phone calls, meetings, saying you can't deal with SHQIPTARët, you can't deal with the Civic League. This is an ultra-nationalist lobby. It's most unfortunate, but fortunately Tom Lantos was of course not persuaded. I mean, think about it. He had been working with Joe since Joe entered Congress in 1985, and he was subsequently working with me from the late 1990s onward. And he responded not by dissociating himself from the plight of Albanians in Montenegro. He responded by holding a hearing. It's the first hearing with Dana Rohrabacher on the future of Albanians in Montenegro, and that was held in October 2003. At that hearing, we were permitted, and this is rare, to have Anton Laici and Niall Draga make presentations. They had both been part of the delegation. They were, the interpreter was Fatum Bislimi, who had been part of the delegation, and both, I testified and Xheladin did as well. In spite of both Albanian collaboration, and I'm sad about that, growing opposition from Montenegro because of our success, and Western efforts to keep Montenegro together with Serbia, again, largely because they didn't want to deal with Kosovo, and they didn't want to open the door to Kosovo's independence, we continued to persist. And so fast forward to 2005, the Civic League brought Dana Rohrabacher to Uçin to discuss land confiscation from the Mosca Dobra project, and then to Tuzi to have a strategy meeting about how to oppose the capital city bill. And by the way, we told no one in advance. We literally went at night over the border. We slipped in for 24 hours and we got out because we knew there could be trouble. Montenegro, as you know, would later become independent, largely due to Albanian votes, which Hilariano read that part of the book tonight. But instead of rewarding Albanians, we also know they tightened the noose around Albanians in Montenegro. In 2006, the government tortured, arrested, and incarcerated 14 Albanians, including, as you know, 3 Albanian Americans, Koleda Dukaj, Rote Dukaj, and Sokol Ivanek.
And what would that mean? The Civic League would now then spend the next 3 years trying to get them out of jail, and another year working with one of the best lawyers in London who, as you probably do not know, in January 2010 filed a lawsuit in the European Court of Human Rights in Strasbourg against the Republic of Montenegro. It's still pending in court. We have taken Montenegro to court, and we will not stop. So, where are we today? I was just talking to some of my friends today about what's happening. I have for the last few weeks, because you probably know land confiscation is going on, as usual, focusing on Plav right now. Mayor, an active collaborator, and we have to be able to say it, I'm sorry, I know that's a bad word in the Albanian community because it's been abused in the past, but Niko Gegaj is busy flying a Bosnian, Bosniak, I guess, I'm not sure, flag in Tuzi. This is outrageous. I'm glad to hear that Uzin Mayor Nasip Chungu is apparently doing a good job. I hope that continues. We have to see. The diaspora, we all know, remains fractured. The leadership, and this has always been true in Kosovo and other parts of the Albanian world, have never really reached out to Montenegro, and of course that's exactly what the Slavs want. It is so amazing that right now, look at where Montenegro is. It's on its path to entrance into the European Union. And we need to take advantage of this. We have leverage. They, are very sensitive about negative images, and they deserve to have a negative image because of the way they have made Albanians, second and third class citizens. So nothing has changed as far as I'm concerned from the time we began this work, at least from the Civic League perspective. And only an international lobbying and PR effort is going to make a difference. And this is what we did in Kosovo, as you know. Most people thought it couldn't happen. It did, although we have much further to go into Kosovo, as you explained, Agim, tonight, very, very definitely. But it can still be done in Montenegro. It depends on us. So, again, Xheladin, thank you for your book. And I want to thank everyone here tonight who's made a difference. Let's hope we continue. You know what we did with that day in Tirana and that file? We made a powerful bridge with the Jewish lobby. How do you think Kosovo became independent? It wasn't just Lantos and Gilman. You had 34 Jewish American congressmen because of rescuing Albania. And you had Jews in the Senate, like Lieberman and others, that every time we wanted something, we got it. I just wanted you to know why Lantos kept faith and went on that trip. Because he knew what the Albanian people did to save the Jewish people. And he paid back. He thanked us for it by going there. Now, you heard the problems. I'm going to say it my way. When we went there, we had to keep that trip very quiet. Shirley mentioned we kept the Roback trip quiet. You can't imagine how many of our Albanian supporters and friends, especially from Detroit, but some were well-intentioned, but they were being asked by others who weren't. What is Joe doing? We hear he might go. When is he going? What is the trip? And this was coming basically from UDBA. They wanted to be prepared to do whatever they could do. Well, we didn't let them know. And when we went there, we had dinner the first night in Old Chin. You can't believe the rage on Ferret Denosha's face when he walked in. He was drunk. He couldn't believe that we went there and didn't allow him to bring the government so that he would take credit for that. And we all know that today, as far as I'm concerned, he does not support the Albanian people. I don't know what you know about him, but I can tell you, I know people not by what they say, by what they do. All right? And you can be sure we took a big chance by not telling anybody, because we wanted the people to know we came to see them. And we told that to Lantos, would you mind? We don't want to visit Jokanovic. We don't want you to see anybody. If they come to see us, fine. But we're not going to be officially received by them. And he says, Joe, I think that's a good thing to do. And that's the way we did it.
But look at today. 5 parties the Albanian people have in Montenegro. The Slavs. The Albanians gave them a gift. They divided that small Albanian community that went from maybe 100,000 after World War II to down now to 60,000. And we need 5 parties. You can be sure the Slavs did their job. But they also did it in Detroit. I'm going to read you something. When I did the hearing in 1987 for Kosovo, you can't believe what the State Department was telling the chairman of the Foreign Affairs Committee, Dante Fasel. Thank God I was active with the Italian-American community before I became a congressman. I didn't know I was going to become a congressman when I was active with the Italian-Americans. I'm proud of the fact that my parents were born in Italy, and I'm really proud, after having been educated by you, to find that my father's roots went back to Albania, and that 600 years ago, Albanians fled the Ottoman Turks into Italy. But when I had that hearing, finally, because of Dante Fasel, a Democrat, he says, Joe, you have no idea the pressure they're putting on me not to have this hearing. And guess who the chairperson was of the subcommittee on Europe? A Greek, Gus Yatron. So we had a double problem here. You had the State Department, and you had a Greek that was the chairman. And we prevailed. I'm not going to tell you the whole story because I'm writing it now in my book. Now I'm going to tell the history of what we did. All right, I'm working on it right now. And you're going to see in that book the 4-page letter the State Department sent Chairman Fasel. I've never made it public. So anti-Albanian, you can't believe. So pro-Serb and so pro-Greek. I didn't know it at that time. I was naive. You knew it better than I did. I had to learn it. Zonja dhe zotrin, mirë mbrëma dhe mirë se keni ardhur në këtë përërim. Me lejoni që të përshëndes mësafirit special të kësaj mbrëmje përërimi, ish kongresistin Amerikan dhe kryetarin e Ligës Qytetare Shqiptare Amerikane, zotin Doda, si dhe këshilltaren për çështjet Ballkanit, zonjën Xheladin Zeneli. Përshëndes gjithashtu zotin Marash në Culla, i cili erdhi enkas për këtë përërim në New York. Faleminderit Marash. Gjithashtu përshëndes edhe sekretarin e lidhjes demokratike në Malzi, zotin Nikol Sama, i cili gjinet për vizitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju falenderoj të gjithë dhe përzemërsisht për pjesëmarrjen tuaj. Gjithashtu falenderoj edhe mediat të cilët kanë gjetur kohë me siguri në këtë kohë që është me të vërtet shtymur dhe nxanën me shumë aktivitete në komunitetin tonë. I falenderoj edhe ata. Libri Diaspora dhe Vendlindja vjen në kohën e përfundimit të periudhës 20 vjeçare të miratimit pluralizmit politik në Malzi. Fundi i viteve 80 dhe fillimi i viteve 90 të shekullit kaluar ishin vitet e ngjarjeve të mëdha historike për popujt e shtypur deri më atëherë në Evropë, sepse shënoi rënien e komunizmit dhe agimin e lirisë dhe demokracisë. Për shqiptarët në Ballkan, këto ngjarje historike kanë rëndësi të dyfishme. Së pari, sepse këto ngjarje ndikuan në përfundimin e sistemit diktatorial në Shqipëri, dhe së dyti, me këto ngjarje filloi shpartallimi apo dezintegrimi i 2 shteteve më antishqiptare, Bashkimit Sovjetik dhe Jugosllavisë. Sot, pas 2 dekadash, shqiptarët në përgjithësi gjenden në pozitë gjeopolitike më të favorshme se asnjëherë më parë. Shteti am Shqipëria është anëtare me të drejtat plota në NATO, organizatës më të fuqishme luftërake në botë. Kosova është shtet i pavarur, kurse aleati kryesor i shqiptarëve janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, përkundër këtyre arritura kolosale të popullit shqiptar në përgjithësi, në fund të shekullit 20 dhe në fillim të shekullit 21, për shqiptarët që jetojnë jashtë shteteve tyre kombëtare, si në Çamëri, për shqiptarët në Maqedoni apo në Ilirida, për shqiptarët në luginën e Prishevës, Kosova lindore, dhe për shqiptarët Malzi, edhe me tutje po vazhdojnë të ekzistojnë sfida të mëdha. Sfidat e tyre kanë koeficientin e përbashkët, i cili është
realizimi i të drejtave të tyre kombëtare në trojt e veta autoktone, të drejta këto që vazhdimisht po i mohohen nga qeverit e shteteve ku ata jetojnë. Libri Diaspora dhe Vendlindja është libri për mbledhjeve të punimeve të mia të 10 vjeçarit kaluar dhe të cilat shtjellojnë temat ndryshme që preokupojnë dhe kanë preokupuar shqiptarit malëzi në këto dekadat e fundit. Kuptohet nga perspektiva dhe këndvështrimi im, pra i një pjesëtari të diasporës, por që vazhdimisht ka përcjellur rrjedhat e ngjarjeve në Vendlindje. Shumica e artikujve në këtë libër janë botuar më parë në gazetën shqiptar-amerikane Iliria dhe në gazetën javore në gjuhën shqipe në Malëzi në koha javore, si dhe në disa faqe të internetit. Përveç shkrimeve të publikuara më parë në këtë libër ka edhe shkrime që publikohen për herë të parë. Mesazhi kryesor i librit Diaspora dhe Vendlindja është ndërgjegjësimi i çështjes shqiptare në Malëzi. Jam munduar që përmes shkrimeve në këtë libër të përcjell brengosjen time, por unë mendoj edhe brengosjen e diasporës shqiptare në përgjithësi, lidhur me pozitën e shqiptarëve në Malëzi. Sipas mendimit tim, pozita e shqiptarëve në Malëzi është tepër shqetësuese dhe në këto 2 dekadat e pluralizmit politik, jo vetëm që nuk ka ardhur deri te përmirësimi i statusit të tyre, por përkundrazi, ka ardhur deri te degradimi drastik i të drejtave të tyre nacionale. Një fakt alarmues është dhënia e fundit statistikore për shqiptarët Malëzi dhe rënja e përqindjes së tyre në përbërjen e përgjithshme të popullsisë në Malëzi. Unë nuk kam as pak dyshim që qeveria Malëzi me qëllim e përjashtoi diasporën nga regjistrimet e fundit të popullsisë vetëm për arsyen që shqiptarët të dalin me pak në numër. Zonja dhe zotrin, mjafton të përmenden vetëm disa ligje të fundit që janë aprovuar nga qeveria apo kuvendi i Malëzi e që dëshmojnë për diskriminimin e shqiptarëve në Malëzi. Si për shembull, ligji për përfaqësimin proporcional të shqiptarëve, ligji për organizimin territorial dhe ligji për veçëverisjen lokale. Me çrast tre shqiptarët Malësisë i mohohet realizimi i komunës së plot. Miratimi i ligjit zgjedhor muajin e kaluar, i cili nuk siguron me 5 vendet garantuara për zonat veçanta ku shqiptarët janë shumicë. Miratimi i planit hapësinor të Malëzi, i cili në rastin e bjeshkëve të nemuna të komunës së Plavës shpallet park nacional, pra pronë shtetërore, një pjesë konsiderueshme e zonave të banuara me shqiptar dhe me këtë ligj de facto bëhet uzurpimi i këtyre pronave nga ana e qeverisë malezeze, çka do të thotë heqja e burimit kryesor të jetesës së banorëve shqiptar të këtyre treve. Duke pasur parasysh këto që përmenda më lart, unë mendoj që tani është koha që të ndryshohet strategjia e veprimit të subjekteve politike shqiptare të Malëzi. Nëse mund fletet për ndonjë strategji të drejtashme të veprimit. Jemi dëshmitar që tash një kohë të gjatë politika e dëgjueshmërisë, bashkëpunimit dhe kooperimit me partinë në pushtet, me pushtetin qendror, pra PD-s-n, nuk ka dhënë rezultate të kënaqshme për shqiptarët, por përkundrazi e ka degraduar edhe me tutje statusin e tyre. Prandaj, unë personalisht do të propozoja së më poshtë. 1. Në shenjë proteste ndaj ligjit të fundit të diskriminues, të tërhiqet Unioni Demokratik i Shqiptarëve nga koalicioni qeveritar, të formohet bloku i partive shqiptare në opozit, të cilat nuk duhet në asnjë mënyrë të bashkëpunojnë me partinë në pushtetin qendror derisa të plotësohen kërkesat apo të zgjidhet statusi i shqiptarëve. 3. Deputetët shqiptarë bojkotojnë punimet e Parlamentit Republikan. 4. Të përdoren dhe rrugët, opsionet e tjera të arritjes së qëllimeve politike, tashmë të njohura në botën demokratike, si për shembull, përmes mos dëgjueshmërisë qytetare, protestave, demonstratave paqësore e tjerë. 5. Të realizohet një platformë politike e qëndrueshme shqiptare në Malëzi për realizimin e qëllimeve afatgjate të shqiptarëve në Malëzi. Duhet të jemi të vetëdijshëm se pa një ndryshim drastik të mënyrës së realizimit të drejtave tona, jam shumë skeptik se do të kenë një ndryshim të status quo të shqiptarëve në Malëzi. Ndryshimi
në strukturën udhëheqëse që ndodhen verën e kaluar në komunën e Ulqinit me çrest u eliminua dominimi politik disa vjeçar i partisë malezeze PDS, na jep shpresë se ndoshta po ndërgjegjësohet elementi kombëtar shqiptar në Vendlindje. Akti inkurajus i 4 këshilltarëve të UDSH-s, të cilët u larguan nga koalicioni UDSH-PDS në të qeverisë lokale në komunën e Ulqinit, sipas mendimit tim është për të përshëndetur dhe për të përkrahur. Shpresojmë dhe dëshirojmë që diçka e ngjashme të ndodhë edhe në qeverisjen lokale të komunës urbane të Tuzit. Miq të nderuar, Diaspora dhe Vendlindja mund të kenë këndvështrime të ndryshme lidhur me ngjarjet dhe situatën e atë dhe Vendlindje, por kjo nuk duhet të jetë pengesë që të punojmë së bashku dhe të marrim vendimet përbashkëta për të mirën e popullit dhe kombit. Diaspora dhe Vendlindja janë si dy krahët e shqiponjës, krahë këto të cilët pas sinkronizimin e tyre, trupi i saj nuk mund të fluturojë. Më lejoni tani që të falenderoj të gjithë ata të cilët ndihmuan në realizimin e botimit të librit Diaspora dhe Vendlindja. Së pari ekipin botues dhe redaktues të librit, redaktorin Dr. Nail Draga, recenzentët Alis Salaj dhe Beqirsina, lektorin Skender Temali, redaktorin teknik dhe artistik Qazim Doda, realizuesin e Xheladin Zeneli, lektorin e pjesës anglisht të librit Ali Rexha, entin botues SHQIPTARët dhe shoqatën e artistëve dhe intelektualëve Art Club në Ulqin. Me këtë rast, dëshiroj të falenderoj ish kongresistin Gjo Diogardi, bashkëshortën e tij Shirley Clois Diogardi, si dhe lidhjen qytetare shqiptare-amerikane që më dhanë mundësinë që unë të jam pjesë e ngjarjeve historike në vitin 2003 si antar i delegacionit me kongresistin e ndier Tom Lantos dhe vizitës së këtij delegacioni që i bëri treva shqiptare në Malzi, i njohur si misioni për gjetjen e fakteve. Gjithashtu, falenderoj çiftin Diogardi për që më dhanë mundësinë të dëshmoj para Komisionit për Drejtat e Njerëzit në Kongresin Amerikan në vitin 2003 me temën e ardhmja shqiptare në Malzi. Falenderoj familjen time për përkrahjen pa rezervë, bashkëshortën time Suzin, vajzën Iliriana dhe djalin Bretanin, si dhe vllazërit Aliu, Haxhi, Sami dhe Xheladinin. Falenderoj sponsorët e librit, Antika Trade dhe Arab International, Giovanni's Restaurant, Bella Vita 2 Restaurant, Tom Shkreli, Qemal Dushku, Haxhi Zeneli, DJ Sami Z, Nail Zeneli dhe Nazim Cuca nga Chicago. Gjithashtu, falenderoj sponsorit e kësaj mbrëmje përëruse, Sefer Avdio, Ismet Kurti dhe pronarin e Focus Studio Shaban Seferi. Falenderoj Suleman Palin për sjelljen e librave nga Vendlindja për New York, si dhe vëllezërit dhe miqtë e mi. Falenderoj pronarin e faqes së internetit Albanian Shopping, Ismer Mjeku, si dhe portalin Ulqini Online, që po shërbejnë si pikë e shpërndarjes dhe shitjes së librit tim. Njoftoj të pranishmit se gjysmat ardhur nga shitja e librit do të jepen donacion shkollës për fëmijë me aftësitë kufizuara në Anë të Malit. Falenderoj drejtuesin e kësaj mbrëmje përëruse zotrin Agim Aliçkaj, si dhe lexuesin zotrin Hasan Salej. Falenderoj pronarin e këtij restoranti Gjergj Zedvukaj për ndihmën dhe përkrahjen e tij në rastin e organizimit të kësaj mbrëmje. Me në fund dëshiroj të falenderoj të gjithë ata të cilët në një mënyrë apo tjetër me përkrahen pa rezervë në realizimin dhe botimin e këtij libri. Ju falenderoj për vëmendjen.